Presin atje me pare shumë, a qysh? A po, pare këtë rrugës janë. Të shkrume, a? Këtë shkrume, pare, të pikë ku që nuk ka pare. Gjë më e vështirë, mërgimi. Kam jetu 21 vjetë dhe tash jam kthy. Pas se një vit u ktheve, Po. pse? Shkova të shoh që shka. U thkeva se mungonte familja, shoqëria. Momenti ma i keq o pare ke, kreti ke, familjes ke, shoqërisë ke, i vetëm uje. Nuk o puna sa bon, si jeton, edhe sa i kënaq je. Mirdita si e si kalon, kjo s'paguhet me pare. Tregona momentin më të bukur të jetës. Shëndetin që kam. Shëndetin? Po. Vetëm Familja. shëndetin e familja. E që? Pa shëndet se ke familjen. E gjëja më e vështirë që të ka ndodhur? Gjë më e vështirë, mërgimi. Mërgimi? Po. Sa ke qëndru? A jeton atje? Kam jetu 21 vjet dhe tash jam kthy. Pas se një vit u ktheve, Po. pse? Pse shkove pse u ktheve? Shkova të shoh që shka. U thkeva se mungonte familja, shoqëria. Po. A mujte sa do pak me bu diçka sa ki atje? Oja, ku të dush mundesh bësh, edhe këtu ka për të bërë. Se krejt po ikin, krejt po shkojnë. Krejt po ikin, po mirë të ikin krejt. Të shohin çka ka dhe pastaj të ke. Ju presin atje me pare shumë, a qysh? A po, pare këtë rrugës janë. Të shkrume, a? Këtë shkrume, pare, të pikë ku që nuk ka pare, vetëm punë duhet atje. Punë. Nëse këtu flini shembull, ku di unë, 12 orë, atje do fli 6 orë. 6 orë. Tregona sa ka qenë e vështirë për ty. Gurbeti? Shumë. Shumë. Tregona një moment ka që të ka ndodhur në gurbet. Ma i momenti ma i keq o pare ke, kreti ke, familjes ke, shoqërisë ke, i vetëm uje. Py mrena asnjë nuk të fol. Sa fitojshin muaj atje? Për afërsisht një shumë. E fitum jo është sa punon qaq ke. Pastaj sa harxhon, qaq do kesh. Sa do rush prap qaq do kesh. Më kupton? Nuk o puna sa bon. Si jeton. Edhe sa i kënaq je. Mundesh me pas miliona, si më që kënaq kur gjë. Po mundesh me më pas edhe hiq, vetëm të hash të pish. No, sipas teje paraja nuk o ka gjithçka, a? Jo, pare asnjë nuk o gjithçka. Prapo familja. Unë jam i Kërçovës, shive tash, Mirdita si e si kalon, kjo s'paguhet me pare. E Atje nëse- nuk Po? atje nuk ka Mirdita. Atje how are you, how you do, kur gjë. Pa. Tregona nëse kishe kthy jetën prej zeros, çka kishe ndryshu? A, pi zeros, vetëm që ata 21 vjet në gurbet kisha dash të kej pra. Mi kthy mi kalu prapë me familjen. Me familje, kur gjë tjetër. Kur gjë tjetër. Kur gjë, kur gjë. E për çka je pishman? Pishman në jetë, a për kur gjë. Çdo vendim e kam marrë vetë. A si je pishman që shkova 21 vjet jetë atje? Ja, vendimi im ishte. Mirë po, njerëzit gabojnë edhe pse marrin. Gabimi bëhet, për gabimeve duhet të mësojmë. A gabim çdo kush bën, vetëm Zoti s'bën gabim. A ke pas shoqëri që të kanë këshirë për interes? Me qenë se ke Jo, qenë edhe ajo, interesi është në të dy palët, të dy anët. Nuk ka shoqëri për interes, të dy kanë interes. Kur hupet interesi, ma të hupet dhe shoqëria. Janë dalë pak njerëzit jashtë normave njerëzore, që më thonë femra femrën gjithmonë e xhelozon, apo kupton? Prodha janë ato shoqe që e përkrohin shoqen, du me thonë. Qenë me njerin që fol, me njerin që je në lidhje mos ta njofton asnjë femën, se s'ka shoqe sot. Që një 3 muj, po, E pse u ndove? nuk dashti. Që kjo që jam, unë as ma e mirë, as ma e keqe, s'un po bona. E je që kjo vetë Me qenë se pak botox e kum bo ftyrën, fal po s'ka lidhje, e kum bo për qefit, e pa alo s'um ka marrë kolori, alo Jep edhe s'um një ka rast. marrë. A je lodhë si je? Që e ka pak jo, Qysh je me disponim sot? shumë mirë që kum dalë me ushqy qentë, edhe mirë shumë Çdo super. ditë këtë punë? Gati se çdo ditë, një ditë po, një ditë jo. Një ditë po, një ditë. Po, ka një herë edhe çdo ditë varet prej kohës që e kam e kështu me radhë. A je shumë e lidhë me qenë? a? Po, shumë, shumë, shumë më pëlqejnë. E që sa kohë vazhdon? A, motër, mati është kjo kohë, s'muj me thonë që një dekot, po ma pak. Mati, kom pas qenë edhe para luftës edhe tash. A ma mirë me pas qenë shoka? Pa i tash më ta thonë drejtën, sa tash sot për sot nuk ka shok, sinqert nuk ka shoqe, nuk ka rreth që shdohet. Po që ma mirë me qenë po thua? Janë dalë pak njerëzit jashtë normave njerëzore, kështu që ma mirë me qenë. Qeni ma besnik edhe ma... Valla po, që Arusha është besnik. Arushën e kam. More, po më hanë mu se... Protagonist i intervistave është Arusha, edhe mirë është. Kështu edhe këta me ty, a? Po, jam mësu. Po, me shoqa, e zhgënjy një herë për shoqa. Më thonë një 20 herë, po. 20 herë, pse, sa të kam, veç mos me më myta ato të një. Po, po kam frikë se ti po të pëlqen. Pse i zhgënjy për shoqa, sa të kam bo? Jo që më kanë bo diçka, po çdo herë dominon interesi, nuk dominon sinqeriteti, nuk ka Qysh me thonë femra femrën gjithmonë e xhelozon, apo kupton, nuk është që femra femrën e përkrah, të rralla janë ato shoqe që e përkrahin shoqen du me thonë, ose diçka kështu me pas shoqja diçka ma tepër ajo mos me pas ajo xhelozon mundohet me. Ka ndodhur edhe shoqja me e marrë të dashurin e shoqes? Po. A ka ndodhur ty? S'ka pas shans. Pse? Ça i kishe bo? S'i kom njoftu kurrë. Po thotë që kesh ma mirë mos me njoftu shoqet me të dashur. Kur shoqen me njerin që fol, me njerin që je në lidhje mos ta njofton asnjë femën, se s'ka shoqe sot. S'ka besnike, a? S'ka. E për meshkuj ça menon, a jem besnik me shoqe? Jo. Me dy anët prapë i vet, a? Ça me bo tash? A është ma mirë? A je ti vetë n'lidhje? Jo. Sa kohë? Qe një 3 muj. 3 muj? Po. E pse u ndave? Nuk dashti. Dashti aja? Jo. Ti ja çile derën? Secili i ka rrugë çel. Pastaj ka qenë një situatë që janë përzi shumë njerëz në atë lidhje edhe ma mirë hiq. Kështu që ma mirë hiq. Tash, a, a menon me kriju një lidhje t're apo? Po, more pse jo, pse mos me kriju? A tu ka nik ndjenja që kaq shpejt a? Po ça me bo që tashti njeri duhet me vazhdu me jetën se nuk mundesh ti me detyru kërkon me zor me nejtë me ty ose me pa marrë parasysh me kanë. A je materialiste e këqyr? Tashti që kjo që jam, unë as ma e mirë, as ma e keqe, s'un po bona. E je që kjo vetë Me qenë se pak botox e kum bo ftyrën, fal po s'ko lidhje, e kum bo për qefit, e pa hala s'um ka marrë kolori, hala s'um ka marrë. A do m'jep edhe një ran? Po, more qysh jo, kismet tash në pranverë me ly, po. A je materialiste, a e shikon? Jo, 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 jo. Hiq a? Jo, hiq. A menon që me qenë femna që shkon? Po qyre që tash edhe pa kushte nuk mundesh me pas du me thonë nesër mu bo fmi ose diçka me me dështu. Se femra si femër nuk mujnë mu konë 90% shkollume gratë në Kosovë du me thonë. Mu mu konë një pjesë dërmuse, po jo krejt. Tash ti duhet s'ki ti qare pa u varë prej burrit, se nesër ban fëmija, tash kush do t'i mbon ata fëmija, po kupton? Kështu që s'duhet mu konë materialiste, du me thonë lidhje, po në martesë nuk quhet materialitet në qoftë se shembull i ka burri kushtet e ka marrë një gru shembull burrin ma të vjetër ose diçka, nuk do me thonë që e ka marrë për material, ajo ka mujtë me marrë për dashuri, ose ka mujtë me marrë për shumë çka tjetër, kryesorja me, me pas fëmija një t'ardhme të mirë, du me thonë, mos me dalë fëmija me kërku lëmosh, ose mos me mbet fëmija pa shkollë, sikur që janë mbet shumica e një pjesës gjeneratës tonë, du me thonë, të ma hershme. Me thonë, nuk je tip që e këqyr a ka kirën e mirë? Jo, jo, po, jo. këqyr me i mrri bashkë me ta? Unë mendoj me punu bashkë me ta edhe mendoj me pas një t'ardhme nëse ai do normal. Faleminderit shumë për kohën që S'ka përse. Ju përshëndes me Arushën dhe me krejt komplet stafin.